Drini vazhdon të gryej brigjet në Baçalek. Qytetërisht edhe pse nga mediat nuk është hera parë që prezantohet ky problem shumë i rëndësishëm, fatkeqësisht ka munguar dhe mungon zëri specialistëve të mirëfillt për çështje të tilla. Nga prefektura Shkodër kemi marrë një përgjigje se i është kërkuar ndihmë drejtorisë së përgjithshme të emergjencave civile për këtë çështje. Kjo e fundit ka siguruar gatishmërinë e ushtrisë për të ndërhyrë që të bëjë një përforcim emergjent, ndërkohë që për më gjatë nuk ka akoma ndonjë vendim se si do të veprohet. Por në teren situata avancon çdo ditë nga pak me gërryerjet e Drinit, se sa rrezikojnë prurjet ujore të Drinit dhe Kirit Baçalekun. Po i shtojmë kësaj kronike pamjet e filmuara nga Kalaja Rozafa me datë 15 janar të këtij viti, që transmetohen për herë të parë, për ta pasur më të qartë teleshikuesi këtë problem. Siç duket nga këto pamje, ka zona në Baçalek ku Drini nuk është më larg se 150 metër nga aksi kryesor i rrugës së Shkodër-Tiranë. Askush nuk uron që të përsëriten përmbytjet e viteve 2010-2011, por nuk përjashtohet kjo mundësi në të ardhmen, gjë që pastoja do të ishin të paparashikuara sa i përket dëmeve. Prandaj për mbrojtjen e Baçalekut kërkohet të lëvizet shumë shpejt, me qëllim që të rikthehen projektet e ndërtimit të pritave të reja dhe përforcimit të atyre ekzistuese. Ka 10 vite që nuk janë bërë investime për mbrojtjen e Baçalekut nga gërryerjet e Drinit dhe Kirit, prandaj dhe nuk duhet çuditur pse rreziku i prurjeve ujore në këtë zonë është shtuar edhe kur ato nuk janë në kuota alarmante.